fushata ka të dyja gjërat, ka strategjinë, ka edhe padyshimet që quhet, ne quajmë rapid response, pra përgjigjen e shpejtë në varësi të çfarë ngjarje të ditës ka. Për së vërtetës, kjo fushat ka edhe veçantinë e që po zhvillohet në kushtet e pandemisë, në kushtet kur rregullat janë të tilla që e kanë çuar fushatën drejt dy aspekteve. Është forcuar shumë roli i medjave sociale. Mediat e kanë pas gjithmonë rolin për medjave sociale, si dhe takimet në grupe të vogla, takimet e drejtë për drejta me votuesit. Kjo padyshim, kjo e fundit veçanërisht, kërkon më shumë kohë, më shumë lodhje, por kemi vënë re që është shumë efektive sesa takimet e mëdha, nga pikpamja e shpërndarjes të mesazhit që ti do të targetuar që ju keni. Me qënëse e përmëndët grumullime dhe pandemin, duket si kur Partia Demokratike po të regojt e shkujdesur ndaj masave anti-Covid. Ka pjesmaret madhe qytetarësht në takimet që organizon kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha, ka makina që e shoqërojnë, pse bëhen këto? Dhe a janë të vitushme, pse i keni të rëndësishme të i përsërisni? Janë shumë pyetje. Statementi juaj ishte i rëndë fillim, nuk është kështu, pra nuk është që ne jemi të shkujdesur për kundrezi.